Mirë mbrëma, mbrëma, gjithë nuk hezitova as një sekundë me Argjergj. Pastaj Shkodra e është një orë, më kam thënë. Po ti patjetër u bosh 100 vjeç, po dhe Shkodra Sport u bosh 100 vjeç, e di pse? Sepse je referencë besueshme. Shkodra Pik Sport është referencë besueshme. Do të thonë unë dhe punën time ti e di, unë të referohem gjithmonë të marr të pyes ti kur je, kur nuk më ke bë bisht, do të thonë je përgjigj, më ke ndihmu, sepse duhet ta ndihmoj njëri tjetrin, por kjo është shumë e rëndësishme sepse ka shumë si motra tona që janë që rrejnë, japin informacione bombastike, ti lexon titullin që s'ka të bëj brenda fare për mbajtja me titullin, ke Shkodra Sport nuk e kam gjetur kur, dhe realisht nuk e exageroj duke thënë nuk e kam gjetur kur. Kështu që mos ju rriten veshët, mos ju hypi vetja në qef, dhe vazhdoni kështu dhe realisht pun të mbarë dhe sukseset, sepse jeni media shumë, shumë serioze dhe korrekte.